Jemi bashkëpunëtor të ngushtë me të gjithë. Kompania aerore Germania nga 31 marsi 2019 do të ketë aeroplan Airbus A319 në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, bëri të ditur drejtori i këtij aeroporti Haldun Firat Kokturk. Jemi të lumtur që kompanisë Germania t'i ofrojmë një shtëpi të re këtu, që nga prilli kompania Germania siguron një aeroplan në Prishtinë të sigurt për ne dhe pasagerët tanë. Kjo ngjarje shënohet në fazën e investimeve kapitale dhe të hyrave për buxhetin shtetëror. Së bashku po e shtojmë numrin e destinacioneve për pasagerët tanë. Zgjatja e pistës do të jetë ndihmës për partnerët tanë për investime në aeroportin tonë. Ne përkushtohemi që këtë vit të vërmbyllim me mbi 2 milion udhëtar. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Christian Held, tha se investimi i kompanisë Germania është shumë frytëdhënës për të ardhmen. Në vitin e kaluar ka pasur 300.000 udhëtar. Shpresoj që lidhjet që u përmendën më herët do të ndikojnë që Germania të jetë pikë kryesore e daljes për në Gjermani. Është mundësi e madhe edhe për punësimin. Germania do të punësoj të rinë e të reja si staf i udhëtimit. Besoj që shumë të rinë tanë do përfitojnë dhe nëse rritet numri i fluturimeve, rritet edhe hapësira për të punuar. Ditë të veçantë për Kosovën e quajti ministri i infrastrukturës Pal Lekaj, përmendi destinacionet e reja të fluturimeve Prishtinë-Gjermani. Destinacionet të cilat do të shërbehen me këtë aeroplan janë Mynihi, Shtutgardi, Basel, Mülhaus, Hamburgu, Hanoveri dhe Düsseldorfi. Jemi krenar ndër të tjera që mësë shumëti ky aeroplan kjo linë do t'i shërbej diasporës tonë, qytetarëve që jetojnë dhe punojnë në të gjitha këto qytete. Kjo linë do t'i ofroj edhe më shumë me vendlindjen. Jemi mirënjohës kompanisë aerore Germania për këtë investim serioz në transportin aeror të udhëtarëve dhe mallrave. Kompania aerore Germania ka 30 aeroplan të ri A319 me 150 ulëse dhe si që bëme dije, ky numër do të rritet ashtu si edhe mundësia e punësimit në Kosovë.